fondi limit apo fondi në dispozicion vendosja një fondi për ndërhyrje, besoj që ka hap e ka hap mundësinë që mos të ketë limitën në ndërhyrje kirurgjikale, përveç sigurisht rritjes së tavanit buxhetor, që kjo është një seri që sigurisht çdo institucion e bën një herë në 3 vjet. Po, e konfirmoj atë që thatë, që kjo ka qenë ide. Ja ke vënë limitin më. Faleminderit. Ti çuar shkresat me janë limitu. Mo tjetër, po do të diskutojmë. Jo, do vi aty, do vi. A ja ke vënë limitin e operacioneve? Jo, po. Ke çuar dhe numrin në operacion. Se po tentoj të skip ça, të heq ça, se edhe kanë dalur. Tani, në kalzimin e smesturje thuhet që në fakt edhe ndëshmin që bën para nesh, si pas mendimit të disa mjekve që na rezultoj që ishin anonim në fakt, me gjithë këmgulljen ton të disa kolegë për marrë në emër në mjeku të ndëruar që mund të na ndryqon të në qikë, nuk na rezultoj që ata imbanin mund se kush ishin mjekët. Ishte fakti që ndarja e seteve sipas tyre nuk përshtatet me diversitetin e nevojave të operacionit dhe prodhoi hapen sete kirurgjikale për disa instrumenta duke mos përdorur pjesën tjetër të instrumenteve, si pasojë kryen kosto për buxhetin e shtetit. Në mos jam i gabuar, po besoj jam i sakt, edhe KLSH-ja ka ngritur të njëjtin shqetësim. Është vërtet apo si e gjykoni ju këtë fakt? Në çështja e natyrës specifike së ndryrjes kirurgjikale është e përcaktuar nga kirurgët. Që do të thotë është përcaktuar një përqindje, po themi 15% për ndryrjet e kompleksitet lartë, 25% për ndryrjet me kompleksitet mesëm dhe 60% për ndryrjet me kompleksitet të ulët. Dhe në kontrat është lënë që çdo vit do të ketë një rishikim të gjithë seteve bazuar në mendimet e shefave të shërbimeve universitare kirurgjikale dhe të kirurgëve të tjerë. Që do të thotë që duke ditur që ishte një program risi dhe për kirurgët, sepse nuk ishin para i shumë vegla. Në i kam parë, por nuk i kishim përdorur. Atere, lam të hapur që setin ta në vazhdimësi ta përdicionin vetë, që do të thotë çdo vit ta rishikonin, dhe nëse shifrin që në setin e mesëm u mungon të një instrument saktuar, mund ta përdicionin setin e mesëm, kjo ka qenë fleksibël, bazuar në kërkesat e vetë shefave të kirurgjit. Kjo që ju sa pëthatë, është e parashikuar në kontratë? Po, çdo vit, është një pikë, nuk e mbaj mend. Çdo vit rishikohet klasa e kompleksitetit. Pra, ju thoni që vetë kontrata ka parashikuar një fleksibilitet në negocim të palëve për këtë moment që unë përmendë, pra për ndryshimin ose jo të seteve. Po. Një pretendim tjetër është e u përmendë çik, po unë do t'jap sa shifra që janë dhënë. U përmend kjo historia e kostove, që ju thoni kosto Google-i, por sipas pretendimeve të Google-it, investimi në detaj i koncesionarit nuk do të ishte më shumë se 4 milion euro, ku përfshihen autoklavat dhe instrumentat kirurgjikal. Sipas tyre, çmimi mesatar për set prej 200 euro duket jashtëzakonisht i lirë, duke e krahasuar me vendet perëndimore. Duke e krahasuar me vendet perëndimore. Por edhe krahasuar thon me rrogën e mjekëve tan, llogaritja që kanë bërë ata, është paga një kirurgu që është 400 euro në muaj, nuk e di ku kanë mbajtur këtë pagën, po le të themi që është vërtet. Ai bën 2 operacione në ditë, për cilën paguhet 20 euro për secilin për nga operacionet. Ndërkohë që vetëm sterilizimi i mjeteve që përdorë është 400 euro në ditë. Pra, së u është diskutuar dhe këtu dhe është thënë, lidhja midis pagës që unë s'e kam kuptuar që është vërtet asnjëherë, me thënë drejtë unë s'e kam kuptuar, as vijoj mos e kuptoj, lidhja pagës së mjekut me koston e mjeteve apo gjithë sistemit sterilizimit, konsiderohet sipas atyre që kanë bërë këto kallëzime penale,
që është një kosto e pa justifikueshme sepse i referon pagës mjekve. Ndërkohë që thonë që nga ana tjetër kosto e total investimit nuk mund të kalojë 4 milion euro dhe këto 4 milion euro përfshin vetëm autoklavat dhe instrumentet kryegjykal. Ju doja mendimin tuaj si qëndron e vërteta refero kontratës, studim fizibilitetit dhe referencat që ju keni përdorur për secilin prej elementëve të 6 komponentëve të kësaj kontrate. Atëre, faleminderit zotë ndërsa. Vetëm Jo, po unë e kam lexuar atë, e kam lexuar dhe nuk është ky objekti, jo, objekti nuk është, po flasim për kostot, nuk është objekti, po flasim për kostot. Po kostot do të pyeta ndërsa që kemi referencat, profesor. Po klientin e pas keni për muzikishin se unë ju pyeta. Si ç'a nuk kishim? Qa nuk ishim, mund thash gjithë referencat. Qëpse doni, ju them edhe referencat tjera. Ju thash, ju përmënda atë që quhet Aso Sistema, Asociacion Italian Operatori Sanitari, Dottoressa Patricia Ferri, ju përmënda studimin e Bokonit, po ju përmënd edhe një kontrat gjashme, një nga spitalet e Romës. Kompleksiteti lartë, 272 euro, çmimi, kontrat e ngjashme. 272 euro përfshin ofrimin e setit dhe sterilizimin instrumentave. Kompleksiteti mesëm 160 euro, kompleksiteti ullët 90 euro, ndryrja ambulatore 50 euro. Vetëm ofrimin e setit dhe sterilizimin. Është kontratë ngjashme. Tani, pra ne po them që nuk është nga Google-i, megjithatë nuk jemi bazuar te kjo, prapë. Ke profesor Giuseppe Lippi, do t'ju ja çoj këtë libër, ta shikoni, ta keni. Është thot për një central me 20.000 ndërhyrje në vit, repar qendror sterilizimi me 20.000 ndërhyrje në vit, investimi minimal për instrumenta dhe kontenjer është 7 milion euro. I marr nga rishikim sistematik i tregut, i literaturës dhe i dokumentave të tjerë. Ka studime sistematike që janë të bazuara, por këtu nuk e ndajmë dot, sepse unë flasë për ndërhyrje kirurgjikale, ju flisni për set. Kjo është diferenca, kjo është përplasje. Ose unë pak të rendaj, unë e kuptoj se qarë. Jo, e kuptuam që ishte historia i rushës. Tani, por nuk e dija, i beson vetë, zot i rjepa e këto që thotë. A mund të lutëm, se kemi dëshmitarë jo, dhe s'ka është që për ta komentuar. Po nuk ju përgjigja shpytjes që i thë. Jo, përgjigjë. Jo, jo, këtë të doktorve, pse doktorët marrin më pak se sa operacione, nuk përgjigj. Po, ka drejt, kryetarja. Po, që unë jam e kujdesme, jam e vëmendshme. Ka na shpjegoj të lutëm, se unë nuk... Seti, 400 euro, kushton më shumë se paga e doktorit për në ditës. Unë nuk kam arrit do të kuptoj, po ka shumë... Ka shumë mundësi që mos mos ta kuptoj. Po keni ju më tek studimi ju. Studimi i fizibilitetit dhe memo juaj ke thon set. Me kompleksitet të ullët, e keni juve, se ka mund. Zoti Riepaj. Po ashtu e një referuar juve. Zoti Riepaj, këtu, të ljudëm. Po tre keni lën juve, jo pes. Por, po them, e jam referuar me mostuaj, se nuk e shpika. Edhe njerë, ta riformuloj. Pra, lidhja midis pagës mjekve me investimin e bërë për sterilizim. Unë për vete nuk arrit do të ta kuptoj, edhe këme shumë shansës kam për ta kuptu në herë, po do të doja... Dia, a ka një lidhje midis këtyre dy komponentëve? Nuk e di nëse ka lidhje tani me rritjen e fundit të pagës mjekëve që do të dashum, por nuk besoj se mund të krahasojmë tani mollët me qepët. Nuk është pa si atëra i bie që nuk duhet blejmë rezonanca, nuk duhet blejmë skanera, nuk duhet blejmë aparat grafie, nuk duhet blejmë eko, nuk duhet blejmë asgjë, sepse te kalojnë rrogën e mjekëve. Nuk është normale.